Në fakt, jam me një autor të ri, shkrimtar, po tepër të talentuar. Alban Tufa, përshëndetje, mirë se erdhe në Art Cult. Mirë se u gjeta. Është kënaqësi në fakt që u bë sebeb, le të themi, promovimi i parë i librit tuaj këtu në Shqipëri, apo jo? Ata ishin mbetën 2. Po, është pikërisht një rikthim sërish në poezi me tre botime tuajat, ku keni kaluar poezi, roman, më pas sërish në poezi. Çfarë të riktheu? Çfarë më riktheu? Në fakt çfarë më riktheu në botim, sepse unë asnjëherë nuk kam shkruar. Në poezi? Po, asnjëherë nuk kam shkruar nga poezia. Unë zakonisht shkruaj poezi. Ndoshta nga mungesa e kohës, ndoshta nga faktorët e tjerë, por që ose ndoshta unë ndjej veten më mirë në të, shkruaj vazhdimisht poezi. Çfarë më riktheu me këtë botim? Në fakt, dhe të përmendur, kjo është një botim i cili u vlerësua nga qendra kombëtare e librit dhe leximit, një ndër tre botime të ndërshkrim më të mira. Unë në fakt me kasti mblodha në këtë konkurs ose në këtë vlerësim, nëse mund ta themi, unë kisha poezitë por të ndara, pra të pa nëse mund të themi kështu bruto, thjesht të shkruara, të pa para, të pa strukturuar një vëllim, dhe mund ta diskutojmë më tutje se si është e qysh. Por që në fakt nuk jam shkëputur. Në botim ishte me kast për këtë konkurs, nëse mund ta themi kështu. Në fakt nuk na ndan shumë, po pikërisht vitin e kaluar kemi patur edhe botimin tuaj në roman. Nga poezia keni kaluar në një botim roman Nishanet në formë lëje, titulluar kështu. Pikërisht edhe coverit të cilin po shohim në këto momente, një roman që flet. Romani ka në fokus një familje në një fshat. Një fshat i cili ka një emër kështu qëllimisht shterb, është një fshat që nuk prodhon gjëra. Dhe ndërsa personazhi kryesor është një djalë, nëse mund të themi kështu, i ri, i cili ndërron të bëhet shkrimtar, por që nisur nga emri shterpa nuk nxit asgjë aq më pak shkrimtar. Është një roman i cili ka në fokus, unë e kam quajtur ose kam pak në kam tentuar të diskutoj raportin e jo tamam teknologjisë, por raporti i të mos komunikuarit në familje, çfarë sjell të mos komunikuarit, çfarë sjell mungesa e hapjes me prindrit, me vëllezërit, me motrat, etj. etj. Gjë që është një problem paktën në epokën që ne po jetojmë, mund të ketë qenë problem i përhershëm, i vazhdueshëm, sigurisht me kontekste të ndryshme, me familje të ndryshme, etj. etj. Por që theksohet në ditët e sotme, pra të rinjt nuk hapen me brezin e shkuar. Dhe çfarë sjell pastaj? Sjell një disfat, një fatalizëm të personazhit, të cilin unë asnjëherë s'e kam thënë çfarë ndodh në fund. Ai zbulon që gjatë gjithë kohës kishte dashur një vajzë e cila me shumë gjas, pra jepen disa shenja që cila mund të ishte gjysmë motra e tij, pra një farë gjenetike. Si pasoj një tradhtie familjare. Në një farë mënyre jeni gjithkohës edhe ju në eksplorim të historive të pa thëna. Të pa thëna, pa tjetër që po, pa tjetër që po. Sigurisht, tani nuk pretendojmë sikur, nuk pretendoj s'paku sikur unë po sjell ose po krijoj diçka të re. Ne nuk mund të tekalojmë, ta zëmë, ku dhjom Shakespeare-in, po ne sjellim variacionet tonat, ne sjellim këndvështrimet tonat, që s'paku ju përkasin kohës tonë. Në fund të fundit çdo artist ka identitetin e vet, apo jo? Çfarë ju unifikon ju? Në shkrimet tuaja. Nuk e di, të jemi sinqert, por që përpiqem të kontribuoj në një farë forme në gjuhë. Pra shkrimtari përveç se shkruan histori, ai mban gjallë gjuhën. Sigurisht ka dhe një stilistik të saktuar me profesionin. Unë vinë nga bota e komunikimit. Keni studuar për gazetari? Për gazetari dhe komunikim. Dhe mendoj që shkrimtari ka përgjegjësitë të ruaj gjuhën, të risjell gjuhën, të rishoh gjuhën, të kontriboj. Pra, unë vinë nga zona e dibrës dhe ato norma nën dialektore të dialektit geg jam përpjek me aq sa mund të quhet fines e imja, mund të sjell në letërsi. Kjo është sigurisht është një pretendim i fortë, ama gjithë jam në përpjekje ta bëj këtë.
Absolut. Derisa të arrini edhe të krijoni unitetin tuaj, apo jo. Si morët vendimin për të dalë përballë një publiku edhe ato histori të pathëna, le të themi, apo ato vargjet tuaja që ishin tuajat personale në duart tuaja, më pas ju i dorëzuat në një publik më të gjerë. Edhe si ka qenë ky emocion i parë i botimit? Unë kam thënë dhe në disë vendet të tjera, në fakt, por që mund të themi prapë, për 3 vite që është botu vëllimi i parë me poezi, në 2020-ën, sigurisht dhe atëherë unë me kastim lodha për të aplikuar në të njëjtin fond që thamë për të vëllim të tretë, por atëherë nuk e mora. Në të jemi sinqert, të pak të në mua më do të kështu, film pas një konkursi që si adal do të me kap një farë këshu, krize në kuptimin e të krijuarit, a ja vlem dhe gjë që bëj unë apo jo, sepse për herë të bashkëshiron një dilemë nëse ti po bën ato që duhet. E vërtetë, sidomos në fushën e artit edhe në vendin tonë. Dhe unë ndava me tim xhaxha, im xhaxha është Alban Tufa. Unë ndava me të me idenë që shikoj nëse këto bëjnë, sepse unë i besoj shumë atij për gjëra që më thot së paku. Dhe i përgatitën në mënyrë kështu të më qeftë, shu guerrile, nëse mund të themi, dhe i qoj për botim. Atë më të vëllim nuk jam marë, fare. Nështë me vëllimet e tjera kanë qenë pak më të vetë dishme në kuptimin e të punuarit me to. Kur thonë nuk jam marë, qëfarë do të thoni? Pra, unë e mora vesh thjesht kur po futej në print. Ah, okej. Okay. Kjo pikpamje, nuk jam marë me të. Kush besoi tek puna juaj? Kush ishte ai person që shtrëngoi dorën, le të themi, në aspektin suportiv dhe tha që Alban po duhet bër? Çiko, i pari është, e thash im xhaxha, është edhe shoqja e tij, Elvana, që unë i kam larg tashmë dhe s'po i shohim dot. Por nga ana tjetër, ne gjithmonë në rrethet tona familjare kemi nga një kritik, rrethet tona familjare apo rreth të ngushtë, shoqërorë etj etj. Kush është kritiku që të shoqëron mirë pas tere ose personi i parë që i lexon poezitë tuaja direkt pasi ju i keni krijuar? Është me fazën në fakt. Kritiku, kritiku i parë i tregimeve të mia sepse unë shkruaj edhe tregime, është i madh. Por që thash është me faza, thash më kritiku i parë është i me shoqe. Sepse njerëzit me të cilët ti rri, me to i ndaj gjërat. Çfarë profesioni? Është ekonomiste. Por që, ekonomiste? Po, ekonomiste nuk është. Nuk ka të bëj fare, por mund të jetë adhuruese. Pa tjetër që po, është një njëri shumë i mpret në kuptimin e korrektësis, tipike. Një njëri që merët me shifra, pa tjetër që po. E cila në shumicën e rastet mi ka të gabime. Me thënë drejtën. Okay. Cilat janë gabime më të shpeshta që bën Albani për shembull? Unë për shembull ka në shumicën e rasteve gabimet janë drejt shkrimore, në raste të tjera ka çedime logjike, ndoshta nga nguti kur shkruan. Mendoj se janë normale, jo për të justifikuar veten. Por që her mas herë ka gabime logjike në kuptimin me lëvizjet e personazheve, të cilat nuk përputhen me ndoshta me një dy kapitele më parë, gjërat ngjashme. Sigurisht kam disa miq me cilët unë ndaj gjërat para se të diskutoj, për shembull është Behar Jacaj, një poet shumë i mirë, një shkrimtar shumë i mirë, në cilin unë ndaj gjërat, kam disa kushrim që kanë rol lidhësi me cilët ndaj gjërat. Etj etj. Pra, që këta janë kritikët e parë. Është ideja, njerëzit me cilët ti rri më së shumti me ta do të ndash gjërat. Patjetër. Në fakt, në dy avëllimet me poezi, zakonisht poezit dedikohen dashurisë, por cila nga poezit është ajo që do të veçonit për bashortin tuaj, që ja keni dedikuar asaj, ndoshta mund të ketë dhe shumë? Pa tjetër që ka shumë, unë do lexoj një të tillë, është një... Okej, nuk po e shpjegoj se poezit nuk duhet shpjegohen. Pa tjetër, gjithmonë veprat e arti duhet të flasin vetë, sepse atë që kemi për të thënë, e kemi thënë në dimensionin tonë. Titullohet Dhomat. Dhomat. Po, unë vi nga dhoma tjetër si kur vi nga Amerika. Me vete kam malin, dëshiren dhe shumë pak frikën. Kaloj salonin me shpejtësi këto që janë që me ndonë se në ndanë. Paqësori taktik i shtëpis. Dhe tash vi në dhomën e gjumit si emigranti që kthehet në vendlindje. Dhoma e gjumit më bëhet Shqipëri, ku lindëm dhe jetojmë të dy. Më shumë se sa shtëpia, ti e Shqipëria, ku unë thura gjithsej ëndrat e mia. E kur bëjtë dalë nga dhoma Shqipëri, në zemër e mendje të kam.
Shtëpia jonë, kjo botë rrumbullake, dua të prishet veç me ty. E bukur, kjo botë rrumbullake duhet të prishet veç me ty. Po. Çfarë ka dashur autori të thotë? Përveç se ku diun një farë kështu përjetësie, asgjë më shumë se sa kaq. Pra kjo botë sa të rrumbullake është, duhet të prishet veç me ty. Unë jam kështu me një sfond të fortë, besimi dhe unë, do të them, mendoj që edhe po u prish bota, rëndësi ka të jenë me ty, kur dhe që të prishet. Prap, bota jote është aty, e? Alban, ishe shumë kënaqësi që t'kisha sot në Art Call, nëse diçka të fundit ke për të thënë të cilën nuk ua pyeta, absolutisht ndihu një i lirshëm. Jo, edhe duke qenë se jemi edhe në fazën e promovimit të librit, sepse ka dalë pikërisht në fillim të këtij muaji. Nuk e di, unë i ftoj njerëzit thjesht ta lexojnë, nuk është të thënë që ta blejnë kush mos ta lexojnë, nëse ju pëlqen ta ndajnë me dikë. Vetëm në këtë farë forme mund të ndahet, mund të lexohet. Unë ju falenderoj për gjithë bisedën, për ftesën. Dhe më të mirat.